Banorve dhe biznesmenve përgjatë autostradës Tiranë-Durrës, në Sukth, aty ku ARSH mbyll hyrje-daljet e rrezikshme duke hapur kanale dhe vendosur hekura, ju është bashkuar edhe kreu I dhomës së tregtisë Albani Steri. Pas përpjekjes së dështuar të protestuesve dia në zonën e Maminasit, sot I Steri dhe Pronarët vendas kërkojnë zgjidhje për bizneset e tyre që do falimentojnë. Bëhet fjalë për më shumë se 8-900 bizneset që të cilat kanë akses dhe lëvizin nëpërmjet kësaj rruge. Një zgjidhje për mendimin ton do të ishte ndërtimi një rruge dytësore, nëse nuk do të merret parasysh, atëherë bizneset do të përshkallëzojnë protestën e tyre në rrugë të tjera. Të bllokuar mbeten edhe 26 familje të cilat nuk kanë asnjë rrugë tjetër për të lëvizur. 3 herë ditë I çojnë fëmijët, 2 herë vajtë ardhin në shkollën në Durrës, edhe një kurs mas ditës që I qojmë fëmijët, ne nuk kemi ku dalim. Nuk kemi ku dalim as ku të bëjmë tregti, as ku të marrim ushqim, as një lloj dalje. Në qoftë se ne nuk ja marrim parasysh kërkesën e të dalim me gradhë me fëmijë në autostradë. Ky aksion I nisur nga qafa e Kasharit, zona e Maminasit, ka vazhduar në drejtim të Sukthit për të vijuar deri në hyrje të Durrësit. Kujtojmë se përgjatë kësaj autostrade janë afro 1000 biznese që ushtrojnë aktivitetin e tyre me rreth 20000 të punësuar.